Në Shkodër, ku inspektoi nga afër punimet e disa investimeve në infrastrukturë dhe shërbime, Kryeministri Edi Rama ka folur edhe për tenderat e zhvilluara gjatë qeverisjes së PD-s dhe LSI-s. Tendera po, kanë bërë ata, kanë bërë shumë tendera, po i vërtetës, i kanë bërë për faqen më të zezë të shtetit shqiptar, tem tjetër, i kanë bërë të tilla me projekte që pastaj ju shtohen kostot, rrugës, kanë bërë dhe ato historit që i keni parë dhe të Tiranë Elbasani dhe që kthehen dhe në kosto për shtetin shqiptar, se shef rrushin e pigjet. Gjatë inspektimit të bypassit të Shkodrës, Rama nuk ka kursyer as ironin as ndaj kryebashkiakes Voltana Ademi. Mbasi ta shikoja të Zimbabven e vogël që e ka lënë aty, dhe mbasi ta pastroja të dhe t'jam një provë që syri sa i shek dhe shqetsohet kur i prishet niveli horizontit për të parë të ardhmen, atëherë dhe mund ta diskutojmë. Më pas Rama është takuar me fermerët në fishë të Lezhës, ku ka dëgjuar shqetësimet e tyre. Më herët, kreu i ekzekutivit u ka premtuar banorve të Malësisë së Madhe se në fundin e tetorit do të furnizohen pandërprerje me ujë të pishëm, dhe kjo fal ndërtimit të ujësjellësit.